والنداء والمجروح غاب مع الأفق وغابت من. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن استنى بالسنة من يوم الدين وبعد. الله نفعل اندروين برتي فالي ذنديم كركوين. قال الله سبحانه وتعالى وزان رغن ايدي تدريت نكا كشه هم در ساتة سنة لن تهم بر نكا كشه وزان رغن ايدي تدريت. I dërgojmë salavatet Muhammed alayhi salatu wassalam, familjes i të pasur, shokëve të ndershëm dhe gjithë atyre që ecin dhe ndjekin në rrugën e ti me përpikshmërim. Lejoni në radhë të parë t'ju përshëndes me përshëndetjen e banorëve të xhennetit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duke lutë Allahun me emrat e tij të bukur dhe cilësitë e tij të përsosura, që pas kësaj pauze të cilën e bëm, që ishte pauzë 3 javore pasi që e kishim seminarin në këtë xhami, për atë arsye dhe ligjëratat janë ndalë pas akshomi që kanë qenë çdo dile, e lutë Allahun që nga kjo javë të jetë fillimi i mbarë i bereqetshëm dhe të jetë kthim më i mirë se që ka qenë më parë. Do të vazhdojmë inshallah taala me sfigimin e librit Bota e Bërzahut. Tema për sonte me të vërtetë është një temë shumë më rëndësishme, një pyetjeve që autori i librit e ka parashtruar, pyetjeve që besoj që edhe unë që po flas, edhe ju që po ndëgjoni duhet me i vendu me mendje të madhe kësaj çështje. Se fletë për një qështje që kjo qështje është reale për banorët e varezave që ndëshkohën varë. E se cilë për neve, jeta që e bojmë këtë dynja, e bojmë me shpresë që mos më u dënu zëtin arrujtë në varë. Ta shpe thonë më ndryshe. Nëse dënë me i shpetu dënimit dëvarit, nëse dënë me i shpetu ndëshkimi dëvarit, atër kujdes me këto që e më përmend, disa gjunahe që zemonin tonë Allah i boftë rahmet, jonë gjunahe që jonë të shpërdame, të përhapme në shoqërin tonë, që du të me pas shumë kujdes. E për to, kur ka ardhë tekst e shëriatike të kalëzën për rëzishmërine, të në vetë ndëshkimi që i botë në varë, të të regën pasojnë e këtëne. Dë më thonë, pytja është pytja e 42 thot, a ka me kat, a ka gjuna specifik, gjuna të veçantë do të thot, që pejgamberi alayhis salam, na tha se do të dënohet thot në varr, në barzakh dhe prusja atyre me katëve. Po, pa dyshim se po, ka me kate që robi gjatë jetës ti kur i bën në dynja vazhdimisht ato me kate, edhe e nxen vdekja po pendu pi aty në me kateve, ai o pretendent mund dëshkun varin e ti për ato me kate. Tash, a ndëshkohet 100%, a ndëshkohet, kjo nuk e din askush për pas Allahut. Ama, ai është pretendent që vdek me këto me kate, vdek, e nxen vdekja, pa u pendu, o pretendent mund dënun në varin e ti, në udhu billa. Me kati i par, që shpesh herë njerës do të thotë këtë parës, e të realisht i ka përmend tri gjera, i ka përmend tri gjera. Ama këtë parën, Allah i boftë rahmet. Në këto njerës kanë shumë, jonë të shpërkujdesur. Qka është? Ademut të nëzëhu minë elbol, gjatë urnimit si jonë të kujdeshëm. A ditë tash se dikush mund të më thonë, hë, qërë tash këtë, se tash adin këto në live që jënë të mundan dëgju të tjerë. A i thotë, qërë këtë tash, qërë këta dhe dojme në ka zhur neve që është me urinu po mëne, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në kam su kjo fe, në mëson neve dhe me urinu që është du. Na dhe në banjë, një në vecej, kur shkojmë e kërëm e kumë Allah, Allah ju nderoft, na shkojmë si njerëst. Për i mekateve që pëbëj ka robin mu dënu në varin e ti, është mos kujdesja e ti gjatë urnimit. Tash këtu vjen një pytje, qësh është se tash, në fjenë tonë s'ka tërp, qësh është prej sënnetit dhe të të pejgamberi s'a sellem, si ka urinu pejgamberi s'a sellem. Na të da intereson kjo. Sa ajo është irneki jo një fesë për murujt, në qëllimi jo në qëka është për murujt për shtëne. Pejgamberi s.a.s. ka transmitime që ka urinu në këmpë, edhe pse të ulemat është e urejtme, bilem ka ulemat që dhe në haram me urinu në këmpë. Po me vërtet është e urejtme. Kur bot haram, kur njerim nuk është i kujdeshëm.
Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka raste që u përmend, që u transmetua hadith që ka urinuar në këmbë, problemi ka pasur se s'ka pas mundësi më ul. A prej sunetit është njeriu kur të urinon duhet më ul. Edhe me pas shumë kujdes që kur të urinon mos u stërpik. Unë kam thonë, kam përmend, bilem këtu në gjumon ditë kur e kam përmend para gjumos, xhamatit kashin, kjo pa me kesh, pa me kajt. Kur shkon në përvecet e xhamisë, sa aty opton ti çuditësh burra opton thush. E një njeri para mendoj kur hin aty urinon në këmbë apo opton. Le që e zhyt vendin aty, po edhe vetë e kam e zhyt opton. Për sa ta ka ardhë, thot tash unë s'du më ndal se kjo a di sa na hap ti edhe në aspektin e mjekësisë, a di sa më dobishme është ulja, urinimi i ulur opton. Mjekësia sot që kemi mjekësia sot na që mburemi me to që arritrat e saj kanë arrit aq lart, tregon dobit e urinimit ulur. Por këto nga ka folë Rasul, nga ka folë pejgamberi sot para 1446 viteve. Sot që vetë sot për informat për ebi, doktor thoi për murit njëriu në pleshnin e ti, mos me pas probleme me përstaten, një pi problemeve që opru përstaten njerëzve është urinimi e ty në këmë. Një pi problemeve. Po, s'po hi këtë e pëse është gatë. Pasaj thot, unë nëmimet e valgjibe, edhe këto problematike. Nëmimja, bartja e fjallëve edhe gibeti. Tash dëgjoje hadithin, argumentimin për këto tri gjunohe, për këto tri gjunohe, për këto tri vepra që e bën robin mu dënu në varin e ti. Dëgjoje argumentin shëriatik për këtë. Thot fa an Ebi Hurerët radiallahu anhu kal, kunna nëmshi ma Rasulillahi sallallahu sallam fe mararna ala kabrejnin. Dëgjoj, thot Ebi Hurera, ishim duke hecur, thot me pejgamberi sallallahu sallam, mararna ala kabrejni, kalun ka dy vare, kalun ka një dy vare. Fat fekame fekamna ma'hu, fekame fekumna ma'hu. Unë ngritë të pejgamberi s.a.s. edhe na unë ngritëm me ta. Fa fegjale launa, unë dëgjaj, fegjale launa hu jetë gajjer, thot njyra eftyres pejgamberi s.a.s. nisi mendrua. Kipo njerit kur të vjen diçka që si pelqen, indron qerja. Të këtë njërës është kjo. Tha indroj tha qerja pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pastaj tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, indroj tha dhe i tham, ja Rasulallah, maleke ja nebi Allah, që kjo i dërgu mi Zotit, që ka ndodhi? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, ma të smaune ma esma' Allah Allah. Tha, ma të smaune, ma esma. Tha, nuk keni të ndëgjuju, tha, që apo ndëgjaj une. Tha, nuk keni të ndëgjuju, nuk keni të ndëgjuju, atë që ka une për ndëgjaj. Kulla o ma dhe ke ja nëbija Allah. E që ka ajo, tha, i dërgu mi Zotit, që për ndëgjan ti, në të rega. Tha, ha dhani rëgjulani ju adhivani fi kuburihima, adhaben shediden, fi dhembin hejinin. Tha, këta dy bura, këta dy pronarë të këtë në dy varezave, dënohet për një mëkat, për një mëkat të madhë, për ndë një mëkat, po dënohet për ndë një mëkat të madhë, si pas tyre ze, si pas tyre të më thotat, si pas aty në dy pronarë të vareve, nuk është dëtët në i mëkat farti madhë. Ata si kanë logaritë to mëkatet mëlloja, si kurse për jamës ose për më thonë, këta dy që po dënohen, që to dy gjënohen që i kanë bo, që i tash po dënohen për to, kërë në konë dy njo, si kanë bo malë fort, si nuk i kanë logaritë që jenë të botë në i gjëna. A për jamës ose thotë, për kundë razi, a është një mëkat shumë i malë. I thanë, ja Rasulallah, e qëllat ko kanë ato gjënohen, ja Rasulallah, thot kane ahaduhuma la jestenzihu min elbeul. Njeri pe i tëre tha kur urinojke, nuk umbrojke mës mu stërpik për urinimit. I dyti tha, wa kane al akhara ju udhin nase bi lisanihi, wa jem shi bejnahum bi nemime. Ndërsa tjetri tha, me gjuhen e ti, i bën të shër njerëzve. Me gjuhen e ti, i bën të shër. Qako ka vën shër i ti, i ka bort fjallë në për njerëz. Parat, bartja e fjallëve e bën njerin mu dënu në varë. Allah është për qudi me do njerës, qudit është. Unë në ka njerë thomë, mu konë me i bartë fjallë që shionë. Shkën të i zbukuru, po ma mërmendje, që shumë, po i folë fjallë të tjetër dhe u thëllë.
Shko këtu po ta mërmendja. Aja që shtu ka dosht taj me thonë. Ku e more po mu po ma mërmendja. Allah i nadhim të njëra të rëzikshme të dashurit e mi. Për atë pejgamberi sa selim pastaj tha Feda'a bigjeridet e ini. Tha atere i lypi pejgamberi sa selim dy shtogat njoma. Dy shtoga. Dy thopra që thojmë na. Të njoma e mërja e ngulin në njonin varë, në varën tjetër tha insha Allah deri sa të thohen këto dy thopra të njoma tha Allahu ja pakson insha Allah të në dënimin në varën këna. A pëshe i doshur jam? A pëshe? Nuk u koni kujdeshëm kër ka urinu. Nuk u koni kujdeshëm kër ka urinu. Ka bartë fjallë. A di sa fesadi bot me bartën e fjallëve? A di sa fesadi i madhë bot? A di që ndodhë edhe familjet mundohë shkak i bartëve të fjallëve? Ndohën familjet, a di që jënë armicu njerëzët? A di që jënë hi besa dhe në gjak jënë hi për bartjet fjallëve për përgujim? Allahu na rujtë. Para të dashurit e mi, kjo pa dyshim, këto dy gjë dhe tëtë bartja e fjallëve që ka pejgamberi s.a.s. edhe prej hadithit urinimin që thashon e të ashtu kotë diskutimin, nuk du me indiskutimin ulemave, urinimin kom edhe mos kujdesi janë sot, disa e kanë logarit min keba e rridhënuk ka thonë për gjunave të më ajo është apëtar në u dhe billa disa tjetë thonë jo ajo është dhe të tëtë me urinun këm është me kro po nëse njeri stërpiket atëre hinë këto për atë që shka thotë autori librit hedhi dhunub minel kebair këto gjunahe jonë për gjunahe të mdoja vë dalilu dhalike riwajetu ibn Abbas transmitimin i Abbasit radiallahu elleti kale fiha në nëbiju s.a.s. për atë që ka thonë pejgamberi s.a.s. vëma ju addhibani fi kebirin vë innehu le kebiratun pa nuk po denona ta për ndish dë një gjëtë madhe vetë se ajo është dhe të që me katë i madhe pejgamberi s.a.s. ka thonë për ka që ka po denon që nuk po pi hadithit në mësojmë, që ka mësojmë edhe kuptojmë, që nëse një njeri, gjatë urënimit ti, stërpiket, ka hinë gjunat madhë të Zotit. Hadithit për pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Qërës në në kushtat, ta shtektu të rëbëllot dhe qërës gjunat, po mos po pakon gjunat i madhë, Allah s'kish me e bua, to mu denu në varin e ti. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha, o denu, na po flasim, çdo herë, pi pa kujdesis. E të kuptu. Me të vërdit, edhe njerë për e kom, për du me ebë një porosin këto. Muslimani ka kujdes për balë të në gjërave. Muslimani vërdit ka kujdes. Se aj, shumë ka, tash dikush se, unë e të qështë tash, ende gjënë dikush këto thotë, qërë e këtash pa folë për urinimi. Po adi so ka lidi urinimi për përbësiptarën. Po adi që aj i cili urinan, a vëtan, edhe nuk kujdeset me pastrimin e urinës ti në mira, a vëtan, namazit i spranohet dhe po më konë urin. A përse? Spranohet namazit. A përshë nuk jënë këto punë hajgare. Nuk jënë hajgare Allah këto punë. Me i marrë dikush hajgare, në hajtë se ko ka punë e letë kjo. Allahu në arrujtë. Pas taj thëtë, qërët ashtë argumente tjera. Thëtë, inna amet e adhabi lë kabri, la ilaha illallah. Thëtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, hadithi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, hadithi është i vërtet. E kanë zirë Bezzari, Shekoll Albani thëtë, hadithi o, sahih. I vërtet o hadithi thëtë, inna amet e adhabi lë kabri, min el bauli, fëtenazzuhu minhu. Thëtë, dënimet ma të mdhaja që jonë në varë ndëshkimet jonë pi si rezultati mos kujdesis urinimit pasaj në hadith tjetër ka arthat pejgamberi s.a.s. lemma uri gjebi marartu bi kaumin lehum adhfarun min nuhasin jahmushune vujuhahum wasudurahum fa kultu men ha ulaja Gjibril kale hua e ulaj ledhine e kulune luhumën nas wa ja kaune fi aradihim fa kur utovan miraj, e dini udhimin e pejgamberi s.a.s. miraj, kur ndjit në bishtat palqej, deri sa ka arrit në pike në matë lartë, në sidretul muntaku, e gjenneti mëua, e mbi gjennetin mëua, është arshi Allahut, e Allahut e ka urru me 50 namazë, ka bot biset me Allahun në formë direkte, që shtët Aisha radiallahu anha, i ka folë Allahut, pejgamberi s.a.s. me fjalë, e ka ndëgju Allahun, për mes një perdes, kur e ka urru me 50 namazë, ndërsa pejgamberi s.a.s. kur e ka buket udhim, se e ki po ka njerë ku përna thoi neve do pëthojnë kush e ka fat dy nje kush në arë pjase dy njes që tojë pjase dy njes pejgamberi s.a.s. me ka po dhe gjenetin dhe gjenemin i ka po gjenem li të u dënun gjenem pejgamberi s.a.s. i ka po gjenem li të u dënun gjenem
e ka po botën e bërzahut. Pejgamberi sallallam, një petën o kjo hadith, thot, lemma uri gjebi marar të bikomi lehum adhfaru min nuhas, kur ngrita thot në qelë, të i kalu qelë, thot, e posh një popull që kishin thoj prej bakri, thoj prej bakri, jah mushune u gjuha më sudurum, i gërvishin thot ftyrat e tyre dhe gjoksat e tyre ma të thoj prej bakru, fakultu, men ha ulaja Gjibri, thash, kushon këta u Gjibrail, kushon këta? Tha ha ulaj ledhine je kulune luhume nës. Këta jonë ata që e hajnë mishin e njerëzve. Jo tarakirin e biftekin e vichit e të lopes. Jo, jo, po të njerëzve, njerëzve. E qysh hajt mishin e njerëzve? Je ka une fi aradihim. Zhyten thotë në nderët e njerëzve. E këpa do tash një vrejtje, pa më në halat që o në rishtramt e fol drejt. Ka nërë tash përdu mja ujafë nga dhe një vrejtje, ka herë disa namazlive, si do mos në këtë vendin tonë, ku lakuricia në kulminacion, apëton. Ama disa pejneve, ka herë kërë shë një qikë që o vesh keqë. Qera kja kurva? Mas të jau, dhe pilla. Qësh i thush kështu, apëton ti? Qësh i thush të jasë? Qera kja, kjo e la vira? La haula, la kuvët e la pilla. Ku e mërë guzimin ti me thonë kështu? Ku e merë guzimin të me, kush të ka jep të drejt, adin që i pasha Allahun, ka plët prej motrave tona, së këtë motrat tona jun, mos kofshin motrat tona jun, që i ka të miqës, që i ka të dajës, që i ka të tezës, që i ka të halës, nuse, nuse të vlasnive, nuse të tezakave, ku të adihune, o rabbilkave, pasha zotin e qabes, me qindra i kindë është të që i delë shumë keqin rrugë, a më pesak namaz i falë. Allah, ndo është të e falë namazin, ma misët e, ndo është të e rrugë namazin edhe bashkë mësët e. Edhe ma shumë se ti, edhe ma shumë se ti që ti e kritikon. Për atë kujdesu i dashëre. Nuk të ka që Allah subhanu wa ta'la në dynja ty me lujtë gjukatësin. Me i përcaktu njerët, kjo këse, kjo ase. Kjo për këtu, kjo për atje. Kush jeti? Men ente, kush jeti? Me rohën në gjunat të oja. A disa gjunat në i kena në vetën tonë me i marë me i këqyre. Disa gjunat të ja bëjmë në Allah subhanu wa ta'la. Allah mu marë me gjunat tonë asna bjen men me i këqyre tjerë që ka bëjmë. Pra du të më frigu Allahu subhanahu wa ta'ala. Me kati tjetër që e bën robin mu dënu në varin e ti dashurit e mi është entenhi anil munkar wa tef'alehu. Me ndalë prej të keqes e qatë keqet i vetë me bo. Tjerëve mi thonë mëse bani e vetë me bo ato. Me urdhrun të mirë e ti vetë mësë me bo të mirën. Aleikum salam wa rahmetullah. Me ndalë prej të keqes, tjerët me ndalë, tjetër i dhërë haram dhe masala i kovë. Po kokësi, po kokësi, Allahu, ja Rabbi, drejton në kejtë, këtë, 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 këtë herë që të bim, këtë, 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 edhe në që po flasë, edhe që po në dëgjali, këtë herë në shetë goja, ndo puna, o ka dole, mëre miskin, mëre kujeti, që të Allahu thëtë, ja, ejuha, alledhina amanu, lima të kullu në malet të faalun, o ju që keni besu, pse pëthuni, që, po shalon, se jo pëse së kom qarë po ndonë të këta, se së po du me i hetë shpejt, që shpo thëtë Allah, që shë tha njera, a kish mujtë dikush me ma thonë që ata që po du me thonë une, që shë thash a jeti po thëtë, o ju që keni besuar, që të po du më ndonë, që ka që kja o ju që keni besuar, që ka që kja o ju që keni besuar, kush e din? A ti shka kjo të dashur të mi? Allah po folë për ty që i besimtarë, së po i folë aty në gjahilave, aty në qafirave. Jo, jo, Allah se tu i folë qafirave këtu. Jo, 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 Allah po i folë muminave. Nuk po dhëtë, o, ju musliman. Ja, nuk po dhëtë, o, ju musliman. Se islami është një gradë ma ullë pëse imani. Mumini, mumini o një shkallë më të nëtë. Allah për i drejtuat shkallës dytë, nivellit dytë islamit, besimtarve. Ata që i krynë urdhat e Zotit, që i kim pe harameve, që ndalen pe harameve, që jetojnë me halal, bëjdojnë, o ju që keni besu, o ju që ma keni e besen mu se e një besimtar, të vërtit, lime të kullu në mele të fëalun, pëse pe thuni ato që vetë se bëne? O i këto ajetët doshurit e mi, a disi do të dopineve që po në zbordh dhe në racet e dy njes, se lefin që to ajetët i kanë zbordh. Se lefi në zbordë në qëto ajete. Sa ata e kanë shti vetën këto. Na asa që ka bojmë, e këshyru në atë rëlindin atë. Masha Allah, që
që po bënë, që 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 të që kështu. O, këqyre vetën, o, këqyre rlisin, këqyre vetën, Allah i billoj, pasha Allahun nuk kompon njerë që i merën me pun të huja që jatë e në mira, pëtën. Sa kompon, jo, dhe se e gjeni dikore hati kalë zobli. Nuk e kompon një njeri që i ndjek avretet e njerëzve, i këqyre që ka thaj, boni, këj, boni, aj, e ajo, mashallah. Njerë që i onë, mashallah, i konë gjunohë të veta. I kanë gjunon të veta, do me u kalzun një ilasht mirë që në hisë po punoj me ta, i kanë ardhë një piselefit. A që shënë konë, bë Allah në bofë pëjtë një arë, bëllë alemi, në zbukuroft imanin me kësi lej qëndrime, me kësi lej veprime. I ka ardhë njënit piselefit, i kanë thonë filoni, i kanë thonë pëtëshanë. Tha pëtëshanë filoni. Dhe pa është Allah në që ka thonë. Asë gjeti shëjtani dhe kënë lodër tjetër me lujt veç për mua. Allah nga në tje njeri kështë tjera gjullësu. Qësha ki bajt fjallët ati, edhe mu ki mi bajt fjallët, ik për me e ka thonë. Bajen me në vëlloj, qaj që ti ban fjallët ty, të vend të kalëzën në që ka thonë filoni për ty, vëlloj, billoj edhe fjallët e tuja kom ja që ati filonit. Kjo leq, leq është avton. Po zotin a përmisoft, gjendin tonë. Dhe tëtë për gjunave që e bën robin mu denu në varë është me ndalë për të keqës e vetë keqen me bo, me urdhun për të mirë e vetë mësë me bo të miren. Pejgamberi s.a.s. thotë, marartu lejlete usri e bi ala kamin të karadu shifahuhum bi makarida min narin, kultu men ha ula, kala ha ula i khutaba u min ahli dunja, kane amurun në nëse bil birri, u e mësaun në nëfusën, u e hum jetullu në kitab Allah, e fela, i aqilun. Këma shumë është për hëgjallartë. Pasme për hëgjallartë. Dhe të galerë kur po kritikoj, po dhe në ho, kjo hëgjallartë, ama më se haroni se po du me përmenë, po du me dojtë pëjti, mes e ki po ka njerë disa, s'po thonë që mendojnë keqë për hëgjallartë, pa kanë qefë me i sëllë mu hëgjallartë. Edhe, a e dinë me konë këmë qelë gjehrebi? Këmë qelë be djetarë? Sahi. Bes djetarë këmë që e gjehenimi. Ama kur të përmende që këmë u kolë trupi i peme sa kujtoj që i pështojnë degta, por zotën a kujtoj që i pështojnë deg kur të kolë trupi i pemes, pse u përmend djetarë që djetarë të jënë trupi i metit. Gjdo aj që ka pos dije, gjdo kush që ka pos dije, që dhe që një hadith pejgamberi sa sele me ka dit, s'ka punu me to këmë që e gjehenimi. Gjdo kush që ka ditë diçka për fete, Allah subhanahu wa ta'ala, e ka një dije, e me qatë dije s'ka punu, ose ka me qatë dije ka punu për njerë, gjë për Allahun, me to këmë qenë gjehnimi. Allahun arrujtë. Qështë a dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kur udhëtova thot në Mi'raj, e kalum para një populli, e pash një popull, të cilët i prejshin thot faqet e tyre, faqet e tëne i prejshin me gërshër, i prejshin faqet e tëne me gërshër prej zjarit. Thash kush jon këta? Tha këta jon ligjerusit në dynja, khutaba min ehlit dynja. Këta jon ligjerusit e dynjas, të cilet kene emurun e nëse bilbirri, i urdhërënin njerëzit në punë të mira, në babirësi. U e nësau në enfusëm e vetën e tyre, thot e harëshin, wa hum yatluna kitab Allah, ata e kanë marrë vesh edhe e kanë lexuar librin e Zotit. Por se ku i kanë mend ata në fund hadithit? Thot, a nuk e pse se mendojnë ata këtë gjë? Do thot, si më ran këtë punë. Çto dashurit e mi jon krejt që neve duhet me na këndjet. Pastaj tha në një rivajt tjetër, kala ha ulaj khutaba u ummeti ke ledhine e kuluna ma la je fa'alun. Tha këta jon ligjerue si të ummetit tëndi, kanë thonë pejgamberi sa sëmi, kanë thonë Gjibraili a.s. je kraune kitab Allah, e ledzojnë Kur'anin, e ledzojnë librin Allahot, wa la je amelune bihi, po nuk punojnë me Kur'an, s'punan me Kur'an. Ti vjen i dhush, ka thonë Resuli, ka thonë Allah, e thët, da që 600 vjetë jena musliman, u përbash në Allah të kovë ty. Ti thush pejgamberi se ka bo këtë pun, Kurani nuk e urdhëron me bo këtë pun. Ti po të me më kalëzu mua, a di në në kur kom ti për fej, se kom ti gjallë hiq. Këtu jo një prej ftyrave, e ka plot ftyra tjera që unë e lusë Allahun, Allahun me në arrujt për këti musibet. Që kjo musibet?
Çka musibet parat Allahu subhanahu wa taala don pe neve dashurit e mi dinin me pas wa ma umiru illa li'abudu Allah mukhlisina lahu ad-din nuk in urdhu me diç tjetër vetse me sinqeritet dinin me sinqeritet me cilëtërsi me punu me dinin e Allahu subhanahu wa taala zotin abu fitun ya rabbal alamin. Pastaj pi gjunave që e bën robin mu dënun varrin e tij është as-sariqatu hayniya. Edhe këtu s'kom qare pa fol, se na ka dalë dërvejbi dhe të hru zëvanit, po me mjekër vjen, po me mjekër vjen, me mjekër pleçkash. Qka? Ja, këta jënë taguta. Taguta jënë, vëllaj billahi nuk e kom besu. Kom me ndu dhe shë hajtë këllë që atë i cak cuk në li budal, dhe që si hajni, me vakt hajnë dhe i ka me, qaj, ki me thaj ndërë zanotin se haran. Me pasi t'i kadë, me shku me hi zëtin arrujt dikun shpi me plaçkit mi amar pasurin, pse? Se kjo qafir loj billoj kjo është trishtuse është trishtuse dela këto nëmën të fes thot halal është a i kjetëri del thot droga, sot mund është ti drog këtë në qafirave, helmoj me to mashallah të koft hej lukubi hoqës dhe shqit për bëjka o. E që të pare qka për qëllë të ku për i hal qafirat për e beqa të pare qka a ma të pare saft par të e mbajt devaqme Allahun arrujt për i kësaj gjendje do thot vjedhja hajni loku edhe wa habsul hajwani wa ta edhibuhu edhe me marrë ndëni kafrë saktu me e mshel me mbyllë edhe me e torturu ato me bo azab. Qysh? Qërëtash, që a thot autori. Fa qatë sallën nëbi s.a.s. bin nasi salatul kusufi, thumë me ltefete i lehin fa kale lehum, ma min shejin tu adunahu illa qad rëajtuhu fi salati hadhihi, la qad gjie bin nari, wa dhalikum hina rëajtumuni, ta akhartu me khafete an jusibani min lefhiha, wa hatta rëajtu fiha sahibel mihjani, ja gjurru Qusbehut Adife i gjasë Po të mështë të lezaj Arabisht ashtu shtu Arabisht mërdi vash Thot fejnë Hamiri s.a.s. Salatul Kusuf më sporti Apo salatul Khusuf I thojnë Salat namazit Pejnë Hamiri s.a.s. që ka urdhu me e fal është sunet i fort Kur të zihet Djeli Apo hana I thojnë salatul Khusuf Salatul Kusuf Këto është pej sunetit Pej sunetëve të forta Pejnë Hamiri s.a.s. Në ditë pej ditëve Të ja u falë në salatul kusufit Atere u këthy ka ta mbas namazës ka thonë Ma min shejin Ska gjëra thot që ju është përëmtu juve Illa kadra e i tuhu Përvec se unë i kom pa ato thot Fi salati hedhi Në këtë namaz i pash ato thot Le ka gji e bin nërë thot Më ardhë zjari Edo papi ga me sasëllim Këtë hadith tash qartësot ma shumë Thot më ardhë zjarë mi i gjehnemit Wa dhalikum hina raajtumuni të akhërt Se kanë po sahabët në namaz Tukon pejgamberi sallallahu alajhi wasallam u tërhek Në rivajt tjetër ka ardh është afru Se ka po kallë kushe dit Shpejt Gjennetin, që ka po? Që ka thonë? Mu afru pi gjennetit Një kalavesh që thëjmë na Shpo ti qështë mi thonë ndryshën Kalavesh në e përdorim Kushe mërvesh e përvesh Do të disa kokra rush Mu afru dhëtë si kur sëne i mërësha dhe hajësha në pisaj, dhe në ditë kja mëjë dhe kështë më hongër dhe ju pisaj. Thotë, më syva me morë, për një moment të të bëshfa gjarë mi gjehenimit, edhe kërë e poshë sa, nuk isha po, thotë, mëndër, po mje, ma trishtuse, thotë, atër u tërheka. E kam po se hobet, po hecë për para, po shkën basë. Si mi dojnë hoxë, ashtu përshemë. Me po hoxën, herë njëherë të shku për para, njëherë të shku në basë. Edhe sa hobet e ponë, pega me sotë, thotë, une e po, thotë, kërë mbajtet mu, thotë, ju të u tërhekë, E une pej frigi sot u tuta që mësë pëm kallë flaka e ti Pastoj tha e pash Pronarin e shkopit Qa ko ka kjo pronari e shkopit Ka qenë në kohën e gjahiletit Në kohën e haqilerve një përsan Një përsan në meke Që me një shkop ti Do të thot Qka jau vjedhke Sendet njerëzve Kure shiket dikush të ke U bë më halal Tu ka kap shkopin gjep që si dalavarëgji jolda, e dzele hajtë, jo bre pahiri, ja dhe të uhtë që mu kam dora gjeptodin, që si to jolda, ama në dynje ata mundën me mashtru,
Ama që ata njëherë du të mjëtut Zotit, ti njerës kolaj kimi mashtru, po Allah unë së ne mashtran. Qëre, kënë dynja i ka mashtru njerës, kur e ka pa dikush ju ka kap shkopin, gjepin e ti ka dhëmë për Allah se të kap. Kur se ka kap, ja ka kap bolin. Ama qërë në ditën e kiametit, pejgamberi sa se më thot, aty e pash pronarën e shkopit, i cili i tërhishte zort e ti, thot, zort e veta, thot e në zjarë. Që kurse i ka tërhekon, malin, pasurin e tjerve që e u ka marë. Pasaj, thot pejgamberi sa sellem, kene jusri kul haqje, ta shë kalzova këto, në kohën e haqjit, ja u vjetë këtë të thot atëfar malin e tyne, Thot pejgamberi sa selim pas taj thot që në gjithasht Vahat ta rëjtu fiha sahibet el hirrati Elleti rabatat ha Falem të të im ha Valem të dha ha Të kul min khashash il ardi Hatta ma të të gjuën Thot edhe posh atë pronarën e macës Cilës macës Thot që të cilin e mor ajo E kish lidh Nuk jep ke ushqim As nuk e lente me hongër pi insekteve tokës me lona dhe vetë me gjithë ushqimin Thot deri sa jo ka cof do të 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 maca për i uris Pega me sasëve ka potu dhe nu Para me do një hajvan Një mac me marti me lirë Mos pi e puj me pi Bo që ka kë maca mu dhe nu Nesër ti ndidin e Po para me do një njeri ti me tërturu kështu Para do ti një njeri mos me lona me ushqim Ka njerë jo do njerës nuk është vesh me të marë me të lirë Ja jo Kjo është ekstrem, ka njerë disa njerë t'i qesin pengesat, për shembol t'i kthehesh, i ideali mirë, i shkollum, i kvalifikum, pun, a i tjeti t'i qetë pengesat, s'ilën t'i vehim pun. Qetë pengesa, t'i lenin me pas vështërsi, hek familia jote, s'ka me qka mu ushqy. Në udhu billa zotin arrujt për i kësaj gjendje. Pasaj ka në hadith për i kamisa sënë, thët, anë Ebi Rafi, radiallahu anhu, anë Nëbisa sëllem, mara ala kabrin, fe kala, hadhe kabru fulan, ba'athtuhu, Sa'ijen ala bëni fulan Fa galla nemi raten Fa durri al ane Mithleha minën nar Fa pejgamberi s.a.s. E dërgova Thot kjo vori i filanit Të cilin e kom dërgu me mbledh Zëqatin të filan Të filan fisi Të fisi e të bit e filanit Aj tha e mor një dërra Njënin prazmore E ka vjedh Tha ta shën varin e ti Allah ja ka shëndruat prazmore Pizion me gjehnimit dhe po dënohet në varme ta Pastaj për i gjerave dashurit e mi që e banë robin mu dënu në varin e ti është kibri Kibri me ndemalësia edhe kjo është problematik Jo nda njerës a u tanë kërë është atë Une, alë kusha une, une, une mullë me këta Une mi folë këtia Unë me ndajt me këta, a di kusha mune, a di qëfar autoriteti ka mune, kush jebe ti, ti e hiq, a di qka hiqi, ti e hiq. Që që dhëtë pejgamberi s.a.s. Bejnë me rëgjullun je gjurru i zarahu min khjala, khosife bihi fa hua e të gjell gjellu fit lë ardi ila jo min qjame. Tash pejgamberi s.a.s. këtë hadith e përmend një lojt kibrit. Se dhe kibër? Kipri për balë teshës edhe shumjen e pantolones në dërzok të këmbës. Para kësaj, kësha pas qef me i thonë dytri fjallë. Sa i përket qështjes, mbajtjes e pantolones, teshës, në dërzok të këmbës, ka një mos pajtim të djetartë. Pse pe përmendi këto se mund është me ndëgjin, në gjuhë një hoqë tjetër, këto që ka me thonë në bindjen teme që unë e besoj që kjo hakë. Po nëse ndëgjën një hoqë tjetër të thonë ndryshë, mos bëhëm gjymë me qitë, me i thonë dole prej sënnetit e, s'pë mërshë vesh të sënnetin e, ti s'pë mërshë e në sënnet e. Se qështu ka disa atin, kujtojnë që ka dole oj dashur jam, se ka mesele që ka mos pajtim me zjetarve, që kjo një pi meseleve që ka mos pajtim. Disa e trajtojnë, thotë, një njeri që pantolonin e ti e elshan, ndërzogin e këmbës, jo pi me ndëmosis, Ulema tjerë kanë ardhë, kanë bëja pëspegime, Wallahu ta'ala alem, pantolën du të me qumë bizot këmës. Hadithi i qartë i pejgamberi s.a.s. që thot, ma tahtë el kaabi, fa hua finnar, qka është ndërzok të këmës, a është në zjarë. Ta është i dashur jam, me i kësaj, qovre vla i dashur pantolonën qoftë, veç bizot këmës, veç sa me i kësaj, nuk po të thotë kërkush me qutë dhe i të guni.
ama mi i kësaj, edhe qka, mi afton bre hiqe, s'pe diskutojmë, pelojmë, qka është diskutimi, a sënet po, valoj sënet është afton. S'po diskutojmë, a denohet, a s'denohet, a sënet po, po ko dashuria jote ndaj pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ko dashuria ndaj sunetit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, çoje me dashurin, çoje pra e ke po ideali risa da, i pa do të jem të rija, e ka qitë një vatë këtu, një këtu, i ka bof lëgët, Allah i bof të rahmet, kër i thush pse, thot që shtu është in njeri, in është, a e ka in, pse ty me të artër kër ti e ndjek Muhammed Mustafa sallallahu alajhi wasallam, kër ti në gjasan mu duk, ati që të me thot i mu duk që shë duk për i kamer sallallahu alajhi wasallam, ati që të me thot i mu vesh që shë vesh aj, ati që të me thot me ndaj që shka ndajt aj, me hec që shka hec aj, në që të du të me përtëndu njëtën tonë. Wallahi këto xhallor të dynjes më mbledh apo don për këtë meselë me diskutu. Wallahi billahi smutesh me zjet di hoçi do të pega me sasel tekshën e tij ka pas ndër zot kombës. Khuja la gairu khuja la çu dush kape. Çu dush. Rasuli se ka më, po do më bëj rasuli. Si rasuli po do më bëj sallallahu alaihi wasallam. A pega me sasel këtë hadith apo thot? Në një hadith thot i cili e ngre tekshën e tij ndër zog të këmbës duke u kërnu me këtë punë, duke u bënë mendë madhë, e duke ngre, dhe më thonë, zhag ato, aj është në për tokë, do të thotë, është duke e bu këtë veprim, edhe kështu komu vepru me tonë ditën i kiametit. Që ta pejgamberi sa sërë tani ka orë që atë hadithin djetë, si thash, që ka ndër zotë komës është në zjarë. Ka me i vlu me një fjallë komët e ti kanë me i vlu zjarë, kjo është ajo kuptimi i kësaj, qka, e thash, pastaj prej gjërave që robin e bën mu dënun varë, është lanje e namazit. Qysh është për qëllim, qka këtu lanje e namazit, ka për qëllim bashkë në kuptimin, buk falë, një njëri me elonë, se falë, drejken, thotë, s'po du me e falë. Ose apo e falë edhe drejken, po e, jo se falë në kone, i ka i ki del pi vaktit. Që ta u përmende, ka përmende autori, se pejgamberi sa sen kur ka shkun me i rajë, që ka po? E ka po një njerit madhë, me një gurit madhë, një tjetër të komt e ti, tha jalëshej ke gurin në kokë, jashtët ke koken, pas ta i thot e kap të gurin e ngritte, ju kthej ke koka normal apet, thot i thash Gjibrailit, kusha kë? Tha kjo një njeri që e ndin e zanin, edhe si përgjigjet namazit, flen në salatul mektube, në namazin farz, flen i ik namazit të flejtë në gjumë këmë e kast, apo thot wa rafada ma emar Allahu bihi fil Kur'anihi, apo refuzon di shka pi Kur'anit, edhe kjo është të rëzikshme, të ashtu i autori libri ka përmend, krejt do të thot se refuzimi di shka pi Kur'anit qoftë edhe një shkrojt me refuzu është kofër të nëzirë për i fejës, nuk o gjuna këtu, mos ka të bëj me gjuna këtu. Ka një herë e tashone nuk po të bëj replikusë, nëse kur kushi me repliktu këti zëtë njës, po për deri sa kuj ka qitë këto, a o tonë, këto, vëllohu ta ala alem, unë e mendoj me këtë kokën të me dvogël, mendoj që këto sende zë du të bëj përzi, këtu s'ka të bëj me gjunahë. Refuzimi di shka pi Kur'anit, me vedije njeri kur refuzon di shka pi Kur'anit, a i bon kofër më kërgjimin me del bidini, del. Ka njerë du të me pas kujdes, avdan. Se disa nga një herë refuzojnë, po apet e kanë, po thomë një derë se si onë të di që ka po refuzojnë. Mësë në ngotë me refuzu kur të vinë se andet e fesë, edhe nëse së ty s'pota, që i thojmë nësë s'pota mbonë, heshtë, s'ta ka bo kush me borëgjë me folë, avdan. S'ta ka bo kush me borëgjë me folë, se kur të folë tani mund është me hinë në rangun e refuzimit. E pejgamberi sa sellem këtu e përmend, thot, i ka pon botën e bërzakut njerës të ndëshku për këtë qështje. Thot, innehu atani lejleti atijani, wa innehu më bëtaathani, wa innehu ma kaleli in taliqa. Tha, në këtë natë, një natë për natë dhe më erdhen dy persona, i kanë ardhë Gjibraili edhe Mikaili, e kanë marë, thot, edhe më kanë thonë hecë, në udhëtimin e Israës dhe Mi'rajit. Wa inni ntalaktu ma'huma wa inna atayna ala rajulin muttaji'in, dhe isa ishin të hecë e pon një njerë të shtrim, wa idha akharu qa'imun alehi bi sakhra, hadithin që e përmenda, thë tjetëri i shtrem në tokë të kombe të ju e kënim në një sakhra me një shkëmbë të madhë,
وإذا هو يهوي بالصخرة لرأسه يا لشان تثت قورن أماد شكان بين أماد كوك يا شكاترون تثت كوكن إتي بس تايك ثنت إثاش كوشا كوية برمان دثا كوشت أي شيء اندجان كوية أشت أي تيلي اندجان أزانن أذا نوكي برجيجت أزانت كوية أشت أي برسان شه كمار قرآنن فإنه الرجل يأخذ القرآن فيرفضه وينام عن صلاة المكتوبة أكون دشتان قرآن إذا فلان نمازت فولنتارة بس تايثت في جناب التيرة إذا بس منوطة سي كترة منوطة نحن هلو إذا أبرفندوم إن شاء الله تعالى أش غنيشترا غنيشترا يبان ربط مودنون وار برات بيغامبير صلى الله عليه وسلم ثت فانطلقنا فأتينا على رجل مستلق لقفاه وإذا آخر قائم عليه يكلب من حديد وإذا هو يأتي أحد شق وجهه فيشرشر شدقه إلى قفاه ومن خيره إلى قفاه وعينه إلى قفاه ثوت پیغمبر صلی الله علیه و آله که حدیث جیند دوهم کیت چتوش کای پرمندم حدیث دیری تاش کیت اوشت نی حدیث او حدیث ما من کلکسیون من بخاریوت حدیث ما ثوت واژدوام روغن ثوت پیغمبر صلی الله علیه و آله اریتم نن نیری اشتریر نش شپیندن اتی اشتریم پرانتی اتیلت نی تیتر ثوت چندرانته نکم من یکربان کرب من کراب کراب چی ثویمنا پدومه پرکیمه کوپتو پرچکای کاتن چنگل Kaçi them na çengele ki po kasopi kur e merr me çit bish na çengelin me çasi çengela thot pri hekuret duke ja çky thot façet e ti thot duke ja çky do thot duke angulatin penis kajt fytyrës te ja çu deri në skajin tjetër deri pas kokës vet hunden deri pas kokës dhe syrin deri pas kokës pastaj kalonte në anën tjetër dhe vepronte si kishte vepruar më parë do thot ende po e kryr punën pjesa tjetër u kthente do të thonë u shëndronte sikur se ka qenë më parë më ndeshkim naudhu billah thash subhanallah çast puna këtij njeri pa pejgamberin sallallahu alajhi wasallam çast puna këtij njeri çfarë ska bëu njeri që pi bot gjendë që pia merr me çengelin e tij pia shkyn façën veshin synin tani pi del nonën tjetër po e kryr gjetonën tjetër pi plotsohet ona tjetër non stop çdo dënë ru pa çfarë ska bëu ky i tha Gjebraili alayhi salam tha ky është ai Kjo është ai cili e përhap gënjeshtën në përambijin të shkon në oton. Ndi që tërë, ja, shkon atje tjetër. Aki pot pejla që thujmë, thot, gjun një ndin një petar dhe atje ka kërsit, ka peshnit, kur të mbrin në institut, thot, bombe kanë gjujtë. Qështu në do njerëz, atër, mize bulice bënë. Allahu na rujt pej kësaj gjendje, edhe prej gjunave tjera që këto e kom lonë me kast, thot tjera që jom përmend, po, Qëto dyja të du mi përmen shpejt? Zinaja, imoraliteti, edhe kamata, dy musibetet që shristan. Allah e konë ndëgju një statistikë, isha Allah thashtë jarët bisa saj. Për punë e kamatës të këgjdej dyti njeri në Kosovë është në kredit. La ilaha illallah. Gjdej dyti njeri, auzu billah. Do jonë me kate që e bënë robin mu dhe nënë varën e ti Zinaja për zinan Allahume sellim sellim Qka të u bonë në këtë vendin ton Pasha Allah në avdan ka njerë po frigona Kur po në ndërën Kur po ndërën në moti Par një herë që shpo të didhi Me njerë po në vrëndësohet Allah i ka herën me në thamë Ja robin mës në dhe në pash madhin ton dhe Allahume la të akhidh në bima faale Sufaha u minna O zët Mos na merë për logari Si shkak i mendjeletve që e në të bo A që ka në të bo mjen dhejletë Allah A ka ma idjet lëk Ma dejus njeri Me shku Ja ka bote të ozhen Mit disë gjive gruz vet Qoti të që shkif qërës a bukur përin E mërë dejus Dejus njeri E mërë që në grune vet Para shëshis të avullin Si më kone prostitut Tjetri e vesh gru një bën presjan në grusët Dush më vesh keçti në aspektin keç Deshun me të pa njerës A di shua i moraliteti o të u bon këtë qëshirë Do shurit e mi E ju djemë djeri hapin një sytë mirë Se për na dolin do Paramendo del një
një femër që smeriton vajo me full, që është du të me konë një gru. Gru e deshtume, ka deshtu një, ka deshtu o do prej burit, a e du me kalzu që është du me jetu buri e gruja. A u thike, që ka po gajle, që ka po jep një zërë me hupë virginitetin, së shpur që me hupë virginitetin, po mërë për ato, a për atë për ju, përsojnë tëndë, së shpur gjo, për ne muslimat dhe shumë e madhe. Dhe një shëqëri kur të botë, shëqëri, kësi shëqëri, a më që ka po bretë të animo. Ajo tjetëra, tha ti se din qëfar kënatësi është, tha me trahtë të burin. Në televizorë të tonë, që në të shtatë. Te emisioni Zanat Allahumme sellim Allahumme la tu akhidna bima faale sufahau minna. O Zot, mos na merr llogari që në të bo me njëhlejt pej neve. Me na dal bijat tona, me na dal me thon është kënaqësi me trahtu burin. Me dal tjetra me thon se imoraliteti, humbja virginiteti, së është diçka shumë normale është kjo. Kjo shoqëri atëre bot shoqëri imorale. Kur të bot një shoqëri imorale, atëre pritet ndëshkimin e Allahu subhanahu wa ta'ala. Që që thot pejgamberi s.a.s. Fa antalakna fa atejna ala mithlit të nuri, fa idha fihi lagatun wa aswatun. Thot hecem, kalum, dhe isa erdhen një vend, ishte si kurse fur, njëse kurse një fur e improvizume. Unë dishin dhe të thot zëra, ulurima. Fattala'na fihi fa idha fihi rijalun wa nisa'un uratun. Shqum në të qakata pon bura dhe gratë zhveshur lakuric. Wa idha hum je etihim lehebun min esfali minhum, fa idha atahum dhalike leheb dal kultu lehuma ma hu la kala li wa emma rrëgjul wa nisa wa uratun alladhina fi mithli bina i të nur fa innahum u zunatul e u zawajni. Tha atere tha kur shikum tha mbranda tha pejgamberi s.a.s. par bulma dhe grala kurisht të cilët i përcolte një zjarë nga përfundi, ka anë hadith tjetër thot pej organeve tyre del kelb. Qështu për me në hadith bizina qarve pej organeve tyre del kelb, në transmitit e thot del zjarë, që kjo është transmitimi ma i vërtet, që kjo në Sahih al-Bukhari transmitimi i vërtet, thot ju del zjarë për organeve gjenitale të tëre. Tham, i thash Gjibrejlit, ku shumë këta? Tha, këta e në zinah qartë, që kjo i për e tjo zinah qartë. Wallahi, për ju dritonë, alhamdulillah, edhe është besoj që i shodhan mes një skaksine, po për ju dritonë ata që e ndegjojnë, nese të gjithë kush e ndegjanë. Aj që bën imoralitet, bën zina, me një gru, apo një gru bën me një burë, pa kuror, që kjo ka me të pritë në zorë deka me ta. Nëse spendohësh, edhe të nëzën deka, që kjo ka me të pritë se na i besojnë, vallaj, fjallëve pejgamberit s.a.s. edhe shqy beskem ta. Edhe qështja e dy që thash është kamata, Allahu na rujtë prej saj, pejgamberit s.a.s. në thotë, kër ishim të hecë një sradhën miraj, erdhëm një lëm i cilje ishte lëm i stërmbushur, thotë me gjak. Në të thotë ishte një di që qëndrojtë kënë komë, në mesin ati lumi, ndërsa në pjesën tjetër ishte njëri i cili në skajnë tjetër ishte imbledhur, kishte disa gurë. Sa herë të ndonë të këpë pimesit mullin lumit me dalë, thot a e gjunte me gurë, edhe bënd të muzhyt aton ato. Atër i thash kush është kë, tha kë është a i cili e hanë kamaten. Allah në rujtë pe i këtune musibeteve, pi përmendit gjënohët që ajo në përmend, pa i spiku, edhe këtu e në shumë më rëndësi, iftarun, el iftaru, fin në herë Ramadan, bi gajri udrin, me u ushqy në Ramazan pa arsy. Me u ushqy në Ramazan pa arsy, o pi gjinove që e bërë robin mu denu në varë, pas taj, mi andal gjinin, fëmijës nana, mës mi jep gji pa arsy, në se volin tërë të këpdash me folë të me përbel, në kanë dal disa dona të reja, kër i thojnë vjerat, shtinë e brëngji në këtë e vlatë, jo se më prishën gjitë. I prishën gjitë se si dalin bukur, mi u pa, mi dalin mi ekspozu. Pejgamberi s.a.s. pindëshkimi që kanë me pasë në varët të në, thotë Allah ka me e bo një gjarë për, që ka me i kapë, me helmë, me i kapë në përgjitë e tëre, apëton me i kafshu. Ato nana, edhe njerë për thamë, që fëmija se fëmina Allah e kalonë më ushqy me gjitë nanës, po flasë ato që s'kanë gjitë, ama jo sot, me në herë babiloki,
Kush se din që o babi loki, kur ti vjen vakti e mërvesh o babi loki. Babi loki, tombel artificial. Pse? Tha se i prishën gjitë. Allah, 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 sallim, sallim. Pastaj, adede mu se du dejnë mës shpagimi borës, dhe për ta këndosh me full. Si do mës ta biznismenat e kërë zemanit që ja u vanojnë, pagesat, ja qënë loma mishin, si aja e parët, ja vanojnë, dhe lajnë mës dhjojnë. Ndëshkep ko. Pejgamberi sa sallim ka ndëshku, ka thonë matlu lgani i dhullë mon, shpërtidhja e të pasurit, që e bën këthimin e borës, dhe me kur ka afatin e caktum, konsiderohet pa drejtësi o dhullëm, nëse se këthen në ko edhe fundit ai cili len amanet me vajtu si të na pejon të Alloj boft rahmet kër t'janis oj të e vajtu dhe në me qunë gjellet ai një farë bërvogi një farë gjynypi këta me bo me dit familjes vetë për e kaj thush aman ja rabbi a është e bo Bekri a Omeri cili o kësës po di ai Alloj boft rahmet një farë fajsës Gati kështu thonë, s'pa thonë ma shumë se e të prova, aty ka kem qëllu bimirëcive të Zotit, ku kem nga bosh për me dhe për shetanit, i shala vazhdojmë një avën tjetër e kena për një sahabe kem me folë, që shkem thonë një avë prej librit Bota e Bërzahut, një avë një personalitet për personalitet e sahabeve, edhe njerë për thonë ku ja kem qëllu bimirëcive të Zotit, ku kem nga bosh për me dhe shetanit, wa akhir da'wan, alhamdulillahi, rabbil alamin, wa sallamu nabina Muhammedin, wa ala alihi t'tayyibin, t'tahirin, wa sallamu alaikum. أين الرجال أين الحديد وقال